Kategoria superiore po shkon drejt mbylljes së sezonit dhe ende ka enigma për fatet e tij, duke nisur që nga lufta për titullin kampion. Në pole position janë Teuta dhe Vllaznia, edhe pse matematikisht në lojë janë edhe Partizani e Laçi. Detyrën më të vështirë do ta ketë pikërisht Vllaznia, që në Loroboriçi të Shkodrës do të pres Laçin. Trajneri Bërdarish theksoi se edhe kjo ndaj Kurbinasve është një ndeshje si gjithë të tjerat dhe se skuadra e tij do të bëjë në fund llogaritë e titullit. Jemi në fundin e kampionatit dhe po e marrim këtë ndeshje si gjithë sfidat e tjera. Në çdo sfidë hyjmë për të marrë maksimumin ton. Jemi të fokusuar dhe do të mundohemi të bëjmë lojën ton për të marrë sërish rezultat. Për sa i përket titullit, është një betejë në çdo fushë të superiores, por ne duhet të përqendrohemi në ndeshjen ton dhe të luajmë përfitore. Kur të mbaroj sfida do shohim rezultatin dhe do të bëjmë llogaritë të sezonit. Vllaznia është në pikë të barabarta me Teutën, me këtë të fundit që do të luajë ndaj Apolonisë, skuadrë që ka rënë nga kategoria. Por skuadra Edi Martini do të ketë sytë edhe nga Vllaznia, gjë që e pranoi vetë trajneri Shkodran. Po normal është ndeshja e fundit e kampionatit dhe ky kampionat ka qenë i zakonshëm, ka qenë një kampionat që një javë ke pa vetin vend parë, dy javë vend parë, pastaj dy javë vend dytë, tretë erdhi fundi dhe jemi të mobilizuar maksimum që dalim nga kjo ndeshje kampion. Normal që një sy dhe një vesh duhet të jetë në shkollë, por megjithatë djem të e din se sa rëndësishme është mobilizimi, është i jashtëzakonshëm, kështu që preferoj që të bëjmë ne më të mirën. Ndeshjet e fundit të kategorisë superiore do të luhen në orën 17 të kësaj të mërkure dhe do të transmetohen në platformën e DigitalB.